Di qysh e menove që e, e menova unë që e thu me qëllim. 5 sekonda më përpara the unë nuk mendoj që e bën me qëllim, por ça? Po njeri nuk kur nuk e o qit bisedë kena pasur më përpara be. Kur të kum thonë që nuk e bën me qëllim. E bën natyrshëm, thjesht mos e bë. Se për ashtu, qysh po jam tu fol me dikon, ti op vjen. Po njeri je tu e prek, po çfarë? Po thjesht mos e prek. Moment që jam tu bisedu me dikon, vjen vup, edhe tani unë okej, okej, merr merr me Stenalion tash. E kemi bërë këtë gjë. Mal, natyrisht. Unë nuk e bëj atë sen, për shembull. E kemi bërë natyrisht. Por e ke bërë dhe ka ardhur më ke thënë mua, ma mbaj bisedën. Po do të ka ma mbaj bisedën, çaj të thonë, s'ta kom thonë me këtë sen Stenalio. Si mor s'ma ke thënë? Po ti që atëherë më the budall dhe the thash budallallëk. Për 5 sekonda ke në pyetje. As nuk e mbaj mend o vlla se unë nga fjala budall. Le ore budall the. Para tyne le ore budall. Unë nuk fyem me fjalën. O njeri, po kur të kom thon budallën e ty? Para tyne le ore budall. A po don tash me po ata? Unë fyem me ty që Tu fy me njërin tjetrin a ça? Vjen aty dhe kërkon llogari, po këtë bëre ti. Le ore, le ore budall. Si kuptova unë Selinin. O njeri pe mbron Selinin para atyne, po mos vaj gore. Unë mbroj Selinin përpara askujt. Po mënyra se si ajo u drejtua, ma, dëgjo këtu. Stenaldo, rregullo mikrofonin. Tani, kur e rregulloj ju thoni kujdes, kur s'e. O Stenaldo, qit bisedë e kena pas 100 herë. Sa herë kam ni diçka me dikon, unë nuk po thom mos ndërhyj. Ndërhyj. Jo, unë po them që o të ndërhyjmë o mos ndërhyjmë. Po jo be njeri është, a pe sheh nuk është, nuk është krejt bardh e zi, nuk është bardh e zi krejt komplet. Po pikërisht pra, dhe këtë dhe nuk është krejt bardh e zi dhe pikërisht. Unë po them ndërhyj, po Unë po them këtë tjetrën. Unë, o njeri, a di qysh, a di qysh është?